Cu jeni ki mera në këtë prap me Dardi Games. What the hell is going on? Po një që kjo krizim shumë e keshet jem. Duhet në mshel derën pasi me mordha i gogoli. Haj, në të taj. Djem, nejse. Që kjo kriz nuk kam pëlqen shumë. Po shkej ka dole që kënina se mundet me mord. Djem, ka dole se kesh në situatë të rëzikshme. Djem, du mi ju të regu. Kjo loja është Friday 13. A nuk po di që shpotirët kjo farë loje. Osh dollë që tashti nuk është shumë luje e vjetër. Edhe muni me mua dhe ju djem edhe me lujt online. Qëko është me e mira. Që do një muni me lujt edhe me mu. A mo veç duhet me mua që të lujt djem edhe me ju bashkan gjitë grupit edhe me hi invatjen. Që tu ishaj mo bo me mpo aj. Paq, dalë qëj. Spo këtë me bo. Oh, qëjo ka vjen ishë një shik. Hej! What's up? Hej, mëne! Fërët mërë nëjësen? Aaaa, pasha zotë! Në qaj është ikon? O, ik, më shefo, pasha shpirtin e nëndë. Po më doket, rameti po shpirti që asojna. A mu i me qeqë të mëre? Pasha zotë, po më doket qaj e ato, ikon, më shërizot! O kuku! Noo! Më lepë që pëm del jashtë! Kënë më mrena! O ma futi! O pasha zote dhe ma futi! O kuku, i këta ndrej shpinë! A me ndru mas, mës me ndru as, për dhja që ka me bo! Shpjet, ako a farsakice! Ako a farsakice! Pshele, qashtu, pshele! Pshele. Kuku, ku dolla? Ua, zë. Shushushushu, që të zonë pak së do ata. Da pas kam dek në një piton dhe. My friend, do you have something for me? Hello, my friend. Ua, shpirt, këthe ma përgjigjen. Ua, shu e që jam me. Haj, me të taj. Ka me na pre, kuku. A me dolli ashtë, dolla. Come with me. Qashtu ta hongë shazemen, hajde. Akcent. Kuku. Hajde me mua shpirt. Ma këm të shqipën. Can you open this door, please? Uërë për shanjela. Okay, I got this. Come on. Come from window, please. Yes, window. No, where? Oh, kuje ka shkon, ktheu mropa. Uhaj, me dhe. Po dhët me full anglisht me këta ka herë. Mu isha me hishtu në qenep, mu më shrejf krejt. Qysh? A një mirë krejt? Okej. Djem, me mujt me ronë farë sakite. Zuë ti kishë bunë se vopë me mujt. Where can I find a weapon? There is a branch. Yeah, I got this, thank you. Osh farë. This is great. Uffa, kukus. No, it's okay, my friend. I think he's near now. Po mdoket. Can you just close that window? Oh my god, this! No, you don't need to close it. You can go through a window. Okay. Oh shit. Where is he now? In there, he's coming. Go. Whoa, pasha. Zete. Whoa. Bone him hung. Iki. He's inside. Whoa, Ani. Ani, hajt, këput! Ua, me mujt me pa vjetën të pështu e shtu. Come with me! Ne pas ka prish. Qërëm lënë vetën, oh, kuku, qonkta. A pijet në isen. Më kanë lënë vetën, vallohi. Spo ma vërmenja që është tëvis. Qëraj!
O, ma, se dhe të mjekjen. Ik, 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 ik. Shui se pështu edhe njëherë. Po e din si shtu jam unë. Pusha, pusha, pusha shpirt, pusha. Pusha lo shkemet, pusha lo shkemet. Pusha të post, mizja. Hajde tash, mësuja, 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 hinë mrena, hinë mrena. What, kuku. Po ka do me i thuj brinjë do ka ten. Ka jenë. Ah! O, pusha zoti, ja pava kryet. Ik! Hinë mrena, hinë mrena, hinë mrena, hinë mrena. Mrena! O, mshele dirë, mshele dirë. Ma fueti. Dhe më mpre. Jo, po e fitova mërëne. Oh, guys, sorry, I just died. Djem, nuk e ti që o bo e preka en, u munova mi i kësha ti kastravjeci detit pës mujta. Që kje është e djem se mërke që sa epizode. Nëse dëni me vazhdu me që tjoj se seriosisht ku po ishe mrena në to, po këna që të lujt. Nëse dëni me vazhdu me që tjoj apet dhe unë e vazhdoj, veç pësa rëni me bo like, share, subscribe, se o kam e lem, se o kam përmen, ku me dit farqike, farfar moshkleja, si thujnë që akuova. Djem, që kje është e sa mërke që sajnë, mësa rëni me bo like, share, subscribe, edhe pisa, tung, tung.